kaq shpërthyese është bërë publikisht nga një organ i OKB-s. Derisa në Gaza sulmet po vazhdojnë, tashmë edhe këmbësorët izraelit janë duke bërë një gjë të tillë. Sot për këtë temë do të flasim së bashku me njohësin e lindjes së mesme, Avni Çakmaku. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit. Kemi edhe historianin Azdren Shala. Mirëmëngjes, Azdren. Mirëmëngjes, Gonxhe. Zonja Gonxhe. Faleminderit se makni vendosë dhe një epitet të kohëve të fundit Zoj. Faleminderit shumë. Shqiptaren në Izrael ta kemi vetëm pas pak Ita Gani. Mirëmëngjesi Ita. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje edhe për ty, s'kemi dëgjuar ka herë dhe kënaqësi që të kemi edhe sot. Atëherë po nisi me Azdrenin. Azdren, kemi pa pra Kombet e Bashkuara, sipas një komisioni të tyre të krijuar nga ta, po thonë se Izraeli po kryen gjenocid në Gaza. Është e vonshme kjo, apo është në kohën e duhur? Funditës, unë jam menimi që është e vonshme, po në funditës nuk ka rëndësi deklarimi që që cilësejnë. Prej kohësh ajo lufta, ai konflikti atje ka marrë për masat të llatarshme, për masat e një gjenocidi e cila ishtë dash me shqetësue çdo njeri normale që ka pak ndjeshmëri njerëzore. Për mendimin tem që ka ndodhur atje, është një grupacion terrorist, që është Hamasi, i cili po i përdor civilët e vet pafajshëm, por me justifiku bombat e veta. Edhe e kemi një Izrael i cili realisht kundër mësimit që e ka bërë pas sulmit të Hamasit, nuk është më kundër mësimit ndaj një grupi terrorist, por është akt i pastër gjenocidi kundër një popullsie civile krejt pafajshme. Edhe mu vjen keq pse kështu, për me arrit paqen këtë rajon të botës, unë mendoj që të dyja palët lyp me hek dorë nga e kalumja historike, sepse këtu pretendimet historike nga e kalumja janë botë pa mundur me ndërtuar një arme. Është problem historik që po e pëstojnë edhe këto gjenerata. Kjo zakonisht ndodh mes popujve që ngarkuar me nacionalizma, me kësi dogma historike. Po në këtë kohë ku jemi, ku një popullsi ka shkon në prag gjenocidit, është mbus humnerës më zhduk i tërë, për mendimin tem liderët politikët në dy vendeve ishtë dashmi thirrë mendjes, edhe me lënë për një moment anash pretendimet historike kush ka drejt, kush jo, edhe me folë për njerëz të gjallë që jetojnë sot, me folë për njerëz që jetojnë ato territoire edhe me gjetë një paqe. Në fund ditës Hamasi me kupton një sen. Çdo luftë, çdo paqe është më e mirë se sa një luftë që s'mund të fitohet. Nga ana tjetër, Benjamin Netanyahu, që për mua është absolut kriminal i luftës, duhet ndjerë mirë me u sankcionuar edhe me pas një iniciativë shumë konkrete dhe serioze nga bashkia ndërkombëtare. Nuk bën mja lon këtij kriminali me na përsërit një holokaust, çfarë kemi pa para 70 viteve në Gjermani naziste. Është e rëndësishme që po ndodh, po që po ndodh. Jemi ku jemi sot. Po përsëritet historia? Çakmaku? Fatkeqësisht. Po a është Palestina buzë zhdukjes? Nëse vazhdohet edhe tutje dhe nuk merren masa. Do me thonë, nëse një palestinezët në Gaza në fakt bashkume, e veçanërisht një përpilus i atij akti juridik, i cili një jurist austriako-hebre, i cili ka dhonun ato kornizat në të cilat hyn një gjenocid, e të cilat janë të inkorporume në këtë dokumentin e Kombeve të Bashkume, atëre me të vërtet, me gjitha parametrat, është duke ndodhur zhdukja. Për shkak se edhe në një konstatim të mahershëm të Kombeve të Bashkume, e kemi pa që Kombet e Bashkume kanë qenë të mendimit edhe kanë dhonë një vlerësim që ka shfarosje. Do me thonë, veprimet izraelite të cilat po ndodhin në Gaza, realisht me gjitha parametrat juridik, moral, njerëzor, janë duke shku me zhduk një popull. Ky është qëllimi i Izraelit? Plotësisht, për shkak se gjitha veprimtaritë e Izraelit janë që të krijohet shteti Izraelit pa asnjë popull brenda saj. Do me thonë, kushdo që mundet me ekzistu në atë apartheid të cilin ata e kanë instalu që 70 e disa vite, atëhere se unë pesho që shpesh për krasit e Netanyahut, po deklarohen po ka palestinezë të cilët jetojnë brenda shtetit Izraelit e zanë, mirë po të gjithë ata janë në një farforme duke jetu në një shtet apartheid. Edhe ajo i bën qytetar të rendit të dytë. Edhe ky konstatim
për shkak se me akuzën të cilën e boni Afrika e Jugut ndaj Izraelit, të ndaj dy figurave kryesore të Izraelit, ai ke një lloj pretendimi. Tashmë nuk ka pretendim, tash ka konstatim. Edhe ai konstatim do ta ketë një, me thonë, efekt juridik, i cili do ta përcjell Izraelin për një kohë shumë të gjatë. Edhe ai detyrimisht do t'i bartë pasojat e këtyre veprimeve të cilat është tu i ndërmarrë. Mirë, meqense Ita jeton në Izrael, ndoshta jeton për dishmërinë e saj edhe me disa palestinezë. Janë palestinezët trajtohen si qytetarë të dorës së dy, sepse e dim që edhe në disa institucione... që ajo me vazhdu. Nuk i kanë lënë as në për strehimore që ata palestinezët me hy në kur ka pas konflikti që ishte me Iranin. As në strehimore si kanë lënë, e kjo mund të pretendoj të kundërtën, po na i kem dëshmit të cilat janë filmu që nuk i kanë leju të hynë të njëjtit me Izraelit. Ndërka që janë edhe disa palestinezë që punojnë në për disa institucione, trajtohen si qytetarë të dorës së dy dhe a janë të vërteta këto që tha Çakmaku, nëse keni njohuri? E para punës e falenderoj shumë që pyetja më drejtohet mua dhe zoti Çakmaku si gjithmonë përgjigjet. Megjithatë do mundohem pak të sjell atë anën... Veç që e di që je një anshme për çat arsye, se jo për diçka tjetër. Jo politike. Vërtet në Gaza ka filluar pjesa, mund të them, faza e fundit e luftës, inshallah shpresoj që t'jetë faza e fundit, dhe natyrisht kjo luftë ka një qëllim për Izraelin, që të zhduki Hamasin dhe të kthen pengjet të cilat janë marrë nga toka e Izraelit, të cilët janë vrarë, i kanë prerë Hamasi me shokët e tij dhe akoma i mban trupat në Gaza. Dhe përderisa këto nuk do të kthehen në Izrael, natyrisht lufta do të vazhdojë derisa deri në fund, në pjesën metrin më të fundit të Gazës. Besoni zonja Ita që do t'i lirojnë Hamasi, do t'i lirojnë pengjet? Një organizatë terroriste si Hamasi nuk mund të zotërojë dhe të drejtojë një popull të Gazës, i cili ka vuajtur për 20 vjet, ashtu siç kemi vuajtur edhe ne nga kjo organizatë terroriste. Izraeli, ato çfarë bën Izraeli, që nuk e di që asnjë nuk theksohet, e para punës popullin ka 2 javë, o mund të them më shumë se 2 javë, të cilën e nxjerr nga ajo zonë ku luftohet, atje nuk ka popull, ka vetëm Hamas dhe ata që mbështetin Hamasin. Populli, natyrisht kushtet janë çik të vështira, por ama jetën, sigurinë e popullit ai e ka siguruar nga një anë duke dhënë ndihmat humanitare, duke ndërtuar spitale humanitare. Natyrisht që pamjet që ju shikoni janë shumë të vështira, por nga ana tjetër pamjet tona ju nuk i shikoni, sepse ne mbrëm natën kemi qenë gjithkohë në domat. Çfarë ka në pamjet e juaja që ne ndonjëherë ndoshta i shikojmë? Ku është zëri juaj të flisni një herë për popullin e Izraelit që ne vuajmë dhe ata niprit dhe ata kalamajta vuajnë gjithkohën. Pavarësisht se televizorat dhe mediat tuaja nuk i japin, por ne bëjmë një jetë shumë të shqetësuar dhe ne jemi në luftë, nuk jemi në një festë ashtu siç e paraqisni që vetëm populli palestinez. Edhe unë do të shpejtoja ku ta gjeja isha dhe unë e mbrojtur si populli palestinez që të më thonë mos shko me makinë, mos dil, ri aty brenda. Unë nuk marr njoftim. Po, e vërtet është ajo, e vërtet, zonja Ita. Mirë, po janë, ti krahasosh këta dy popull se sa po vuajnë dhe sa humbje, e dim, besoj dhe ju pajtoheni që realiteti është që në Palestinë, si që po quhet, po bëhet gjenocid, asnjëherë nuk e them që në Izrael nuk janë qytetarët e shqetësuar apo të friksuar. Mirë, po ne po flasim për diçka që po besoj është shumë shqetësuese dhe e ka ngritur e gjithë bota zërin. Patjetër, sepse ato unë tani u ktheva nga isha në Europë, isha në Itali, kam qenë në shumë vende dhe kam ndjekur dhe mediat nëpër Europë dhe natyrisht muslimanizmi që është përhapur nëpër Europë është shumë rrezikshëm për shtetet ku ata ndodhen dhe natyrisht që do jem pro Palestinës. Por ama, asnjëherë nuk shoh që të thon pse çfarë qëllimi ka lufta e Izraelit. Çfarë qëllimi falë vetëm ta kemi një sen të qartë. Krejt bota do me thonë është duke e vlerësue çfarë qëllimi ka Izraeli.
Edhe këto pretendimet e juja janë me të vërtet katastrofale. Apo mendoni që krejt bota është e verbër ndaj veprimeve të cilat po ndërmer Izraeli? Ta krasë është një shqetësim që nuk po mundi një ditë ta shfrytëzoni plazhin e Tel Avivit apo të Haifës, kjo është merë. Ashtu që është Hamasi në Aza. Duhet të ndërtohet një Aza e re, duhet të ndërtohet një organizat që kërkon paqe, që kërkon shalom dhe jo organizat që kërkon shalom. Jep janë një lirin, jep janë një shtetin të cilin e ka të garantume me gjitha dokumenta ndërkombëtare. Jep një atë liri, mundësonja të kryoj shtetin palestines, unë ju garantoj që s'do të keni asë një problem. Po kjo form e gjenocidit... Po mos garantoj qak mak se ata popullë që pa parashiku shumë. Mos garantoj shok i jemo. Përbes, unë kësaj here jom i bindun edhe garantoj për shkak. Po pse Hamasi pra po i përdor edhe palestinezët? Pse Hamasi po i përdor qytetarët e pafajshëm? Ka një të vërtet në këtë rrëfim, që edhe Hamasi, se vetë një historian aty palestinez është kështu, Hamasi i përdor njerëz e vetë për mi fshef bombat. Po pse? Izraeli i përdor bombat për mi mbret njerëz. Ka gjithka të vërtet. Por nëse na menojmë që kjo copës e të vërtetës, është e vërteta e këtë luftës, që kemi ka bëjmë, jemi ka imshelim synë ndaj një akti fashist të papam nga koha e Hitlerit. Zonja që e kemi tashmo në ekran aty po flet, me këtë respektin për ato ullumtimet e saj gazetareske nëse jonë tila, tha, Hamasi duhet me lëshua pengjat. Ka mundësi në fund këti lufte, në fund të konflikti lëshohën pengjat. Kush i këthen 55 milion viktima që i ka bo regjimi terrorist i Benjamin Netanyahu. Se jemi të folë për Izraelin, jemi të folë për një qeveri terroriste, jemi të folë për një kriminal lufte. 55 milion viktima dhe sot i ka konflikti Izraelit me Palestinën. Ata kush i këthen? Një grusht i pengjeve izraelite, sigurisht jetë aty një e rëndësishme, lypë më kësujet lirë me atue, besoj s'kanë faj për që mendorin e Netanyahu, 55 milion viktima, kush i denon? Me ata që abohet, cilë në drejtësia për ata njerës. Aty kemi parë në foto... A duhet kërkohet edhe nga Izraeli, por edhe nga Hamasi? Të dyja parë një fajtor, pëse konflikti nuk mbaron. Sepse thash, jetë ngarkum me ngarkesa fetare e nacionaliste. Por kjo nuk do më thonë që zbon marit pache, edhe në fund, pacha kishme qenë e pa drejt nëse ky konflikt përfundon pa arrestimin me quhen tribunal Benjamin Netanyahu. Ai li bugjikuan ndërkombëtarisht nuk bën si kriminal me u amnestue vetëm se në fund kanë arrit paqe, mase kanë shkaktuar një numër të llatarshëm të viktimave. Kjo është e pa drejt. Mundi të më shëlsojnë për të arritur paqe, a duhet që të arrestohet si pas jush vetëm Netanyahu që po e quani dhe kriminal lufte? Këtë kabineti që shkanë bo me Hitlerin në Nuremberg, po. Apo duhet edhe Izraeli të marrë një përgjithësi dhe, më falë... Palestina, sigurisht. Hamasi në këtë rast. Hamasi e ka një problem. Hamasi li me kuptuar një send, që ne ka thonë neve Bill Clinton në 98 Rambouillet, që ala po flasëm tash po e shojmë dhe dëshminë e James Rubin. Gjithdo pa që është ma mirë se sa një luft që s'më fitue. Hamasi, nëse e ka shtetësim, fatin e civilve, do të mu ullë me bë kompromis, që kjo pache është e pa mundshme pa kompromis. Këta flasim për territor edhe për lavdi historike. Ku problemi? Le të mos flasim për këto për një moment, po të flasim për njerëz që ala jetojnë edhe të mundësojmë ato njerëz me jetohet lirë e me pas të ardhme ndritur. Si forma, me një regjim si Hamasi aty, që po i përdor civilëve pa tjetër, edhe me një regjim gjenocidal, fashist, terrorist si Netanyahu, është zorë. Mund shëndësejnë viktimat, qëmë nga ana palestineze, qëmë nga ana izraelite. E sot Palestina po shkon buz zhdukjesve, që i bjen gjenocid, i bjen zhdukje një ratëse, me për kësoj e Shqip. Qatë për masë e ka marsat, kjo në të merë, edhe nuk e di pëse zojë nuk e shqetson këj muhabet, munot me sjellë, me pështjellë, do që kemi punë Itën, gjithmonë e ka shqetsuar muhabeti. Të them drejtën po, sepse unë e intervistoj goxha shpesh Itën, dhe është shumë e shqetsuar, sepse nuk dua ta mbroj. Në këtë rast, për thjeshta, nuk dua të sulmohet Ita, sepse e ka thënë vazhdimisht që ka qenë shumë e afërt edhe me palestinezët. Përvoja jemi jetësore, po edhe... Ita është, thu dhe mund të flasë Gjithdo send, të Game of Thrones është një shpreje që mu më pëlqen shumë, gjithdo send që thuhet pas fjallës sport, është vesh jashtë. Kur ti më folë mu, unë shqetëson viktimat e Palestinës, por, o kuj ma beti, se ki seriosisht, ecime, shkojmë tutje, kësaj nuk i pengon, nuk besoj që do të shkonte në këtë rast, që diskutojme këtë zoj.
është komplet kështu sy pa trembur ndaj regjimit fashist edhe mbështet mëre. Qa menon, një pyetje, Zoj, me këtë respektin, qa menon për ty, a është kriminal Benjamin Netanyahu? Apo ajo? Ishtë jo. A është, a nuk është? Ishte, kur quani dy fajtor, Hamasin dhe Netanyahu, janë dy gjëra shumë të lartë. Apenin, nuk ja qëtë goja me thonë është kriminal. Kjo fashizëm, be. A është kriminal Benjamin Netanyahu si pas teje? Kush e filloi luftën ishte Hamasi, dhe në qoftë se ti fillove një luftë, s'ka rëndësi se çfarë përmasash me lufta, përballoje, pse nuk e përballon. Ti e fillove. Apenini, po e qetë muhabetin në balans forcave. Oj zoj, val, zonjush, nuk mundesh me nis rrëfimin ku të leverdis ty. Historikisht Serbia ka pushtuse, po zyrtarisht na kemi nis luftën. E kemi sulmuar Serbin në Likoshane e në Qeres. E tash me pas imagjinoni atë Klintoni me thonë, ta e ka nis durone. A pe kuptoni ku jemi? A pe kuptoni që ka mbështet një regjim kriminal be? Edhe kjo del ma vesh petkun e gazetarës objektive mu. Ma vesh petkun e analisës ndjeshme. Kjo s'osh as objektiva se ndjeshme. Po thjesht, ku dalon kjo për Netanyahu të adikuan, nuk e ka fuqinë ekzekutimit. Se ketve nga vret këto. Kush vrau 1500 veta të pafajt? Është e vërtet i kanë vra. Amo historia Palestinë-Izrael nuk nisë që aty, nuk nisë 2023, nisë shumë ma herët, është konflikt ma i hershëm. Po t'i vazhdo bëne papagallin, shaj sa të mundi se t'ka randorë, se jo. Netanyahu ka udhëzimet të cilat a i po i zbaton. Netanyahu nuk është udhëzime me botin në cit. Dhe duhet të sigur që udhëzime me botin në cit. Cilin udhëzim e pas ka Netanyahu, mëre? Le t'na kallzon burimin që edhe ata le t'hin listën e kriminalëve të luftës. Për popullin e Izraelit, unë nuk t'i dëgjoj asnjëherë të flisin sikur një fjalë se çfarë vuajtje ka mu këtu. Ju nuk mund ta shikoni nga televizori. Je ka fol në pozicione komode, je ka na paraqitesh prej ambienteve shumë luksoze këtu, edhe unë vujtje. E vetmja vujtje jote është urrëtia që e kine racave, se ti je fashiste. Që kjo është vujtja jote, ti je fashiste. Ti je fashiste që nuk bën opinion hiç hapësinë mediatike. Ti po vujtje. Sepse në këtë rast po gjykoni edhe një... Mora, Apenin, vujtje, këqyre prej ku paraqitot, këqyre par pozicioni komod, këqyre ambientin që rrethon, unë po vujtë ke. A di ku po vujnë kjo? Se s'jem të vra ma shumë palestines, si në Gjemije Hoxha, që shkruan këti me të veta, jem pishmon se s'ka vra ma shumë Enver Hoxha. Palestinezët, unë e dua popullin palestinez, juve jo. E donë vdekon, si se donë? E donë vdekon popullin palestinez, e donë. Unë jetoj me popullin palestinez, po jo me terroristat që ju mbështesni. Po i zoj, po, Hamasit... Popullin e duan, popullin e mbrojnë. Izraeli popullin e mbron, me sa ka mundësi. Jo terroristat... Okej, po ta pranoj, Hamasi është organizim terrorist, pajtona. Netanyahu është kriminal. është terrorist. Mos e bën papagallin, ngon njerë. Hamasi është terrorist, edhe jemi tu pajtue. Kallzon, Benjamin Netanyahu është kriminal. Jep një siguri jetë ti mua, jep një siguri jetë. Kush ma japi sigurin e jetës mua? O këbëja 6 veta, 8 veta u vran autobus dhe i doli Hamasi me armë burin terrorista. Zoti jem. Jo bre, jo, ka dalë, qakmak, nuk ka me kalu që shumë kjo punë. Jo, ka kjo se pranë. Jo bre, jo, për shikusit, jem ka du me shpërfaq, para media, për shikusit tonë, që më në këqyrin, e që jonë shumë, që kjo zë fashiste. Une, pe pranoj. A bën një minut. O, një minut ato veç. Një pytje, nalu pusho. Një pytje, po, Hamasi është organizim terrorist, pajtona me ty. Benjamin Netanyahu është kriminal. Apo ajo? Jo, u krye, që kaq. Ti je si aj si ti. Një sekund, Netanyahu nuk është ta shpjegova, Netanyahu merë shpjegove në senda, edhe ekipët e ndimin që po shpjegon tia. Netanyahu si duhet sigurimi shtetit tia. Të të bëj një pyetje tjetër, pse Libani, brenda shtetit tia, shteti libanez po lufton e zballaun. Edhe kjo tia nuk ekziston si për emër në gjërë shqipe, i tia se e saj, tia këto lejnë. Që duhet pastruar nga rënjët. Hamasi ka bërë ty që Gonxhe, e ki ndorë situatën,
i ka do me lanë një miniatur të Netanyaut me folë kështu në regullo. Azdran, është mendimi i saj, ju e këto për të unë e kreva, nëse ki pyjtje kom fjallën. Jo, nëse ki pyjtje kom fjallën. E vjallon radhën Qak Maku, sepse patëm duke dëgjuar bisedën mes jush. Prezentimit të cilin e bën zonja, është prezentim i një mentaliteti i cili me të vërtet është bazamentin e saj e ka në Talmud. Ku gjdo jo hebrej është i pavlefshëm, është jashqitje qeni, ato kitë drejt të abuzosh, të përdhunosh, të vrasësh në gjitha format. Këta u dhiqen me qatë koncept. Po në regu, po me qëfar koncepti po dhiqet Palestina, sepse edhe mendojnë me vërtet të nashesin një logik që krejt filloj me shtatë të torë. Jo bre, bota, bamendja e botës egziston. Ata e kanë të qartë se konflikti Izrael-Palestin është shumë i hershëm, me viktima. Edhe tash prezentimi... Qëfar bëri Palestina për popullin e ti? Qëfar po bën Hamasi për popullin e ti? Palestina, në periudat të ndryshme kohore, ke e obligum të prodhoj spori organizatën për qlirimin e Palestinës. Masanet disa organizata tjera, tash Hamasin, për shkak se ai koncept ose ai vendim i cili është marrun me krijimin e Izraelit, që të ekzistojnë dy shtete mrena ati teritori, dhe të jetë shteti palestinez dhe shteti izraelit, ajo nuk ishte në agjendën izraelite, edhe veprimet apartheide, veprimet genocidiale, veprimet terroriste të cilat indërmerr të Izraeli, detyrimisht prodhonte në etapat të ndryshme të jetës së palestinezëve, në ato hapësira organizma të llojit të Hamasit. Mirë, a ka ndonjë pjesë të fajet në këtë që është duke ndodhur, edhe Hamasi apo thjesht Hamasi plotësisht na pupajtohemi që Hamasi është organizatë terroriste. Pe pranojmë. A është Netanyahu kriminal lufte? Vetë shiqon e përgjigjen e saj. Do me thonë pavarësisht veprimeve të palës tjetër. Këta e kanë agjendën që aty mus me egzistu mo Palestinez. Edhe ajo ku veprohet mënyrën ma të tmerrshme të mundshme. Duke vra, duke pretendu që sa ma shumë të bëjnë masakra, populli do të vendos të shpërngullet prej atujt. Masakrat të cilat jonë duke ndodhë e kanë qëllimin, e ajo është që të shpërbëhet prej ajo hapësirë prej popullit palestinez. Do me thonë, në agjendën e tyneve kanë shpopullimin nga palestinezët të asoj hapësire. A e kanë përkrojnë në Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Plotësisht, që është meri maj madhë. Degradimit të cilën vetë Amerika është duke i bo vetë vetës, vlerave të cilat kanë qenë bazament i rrugtimit pothuajse se të njerëzimit, jo vetëm të Amerikanëve, ëndra amerikane ka qenë prezente në krejt botën. Mendon që ka dopsuar ëndrën dëshirën forcën e Amerikës? Po e ka shkërmoq me këto veprime të cilat. Mbështetja që po i bën vazhdimisht Izraelit? Për shkak se shiqo, edhe Azdreni e tha, në momentin që kjo e jep një si përkrajen dajnë Netanyahu, e bon një Netanyahu në miniatur, edhe Amerikanët, nëse e kanë mbështet këtë politikë genocidiale, e po e shohëm që në vazhdimësi e kanë përkra, atëhere jonë bashkëfajtor ekstrem në këtë gjendje të cilën është. Qoftë problemi vetëm Ita. Ita, ke diçka për të reaguar këtu? E ka, vazhdon të ketë përkrajen e Amerikës, Izraeli, apo jo? Fatkeqësisht. Apo fatmirësisht? E vërteta, unë gjithmonë e kam thënë që unë kam thirrë atë çfarë jetoj dhe çfarë mendoj dhe ndonjëherë shokët atje ngatrojnë çik duke vënë shumë epitete të ndryshme, por ata dhe në vetveten e tyre. Vetëm vjen keq për këto epitete që po ndodhin në kuadër të emisionit. Kaq mund të bëj unë. Dëgjoj mendje, po nuk arriti kuptoj, po duhet kuptohet, bota e ka kuptuar shumë mirë, sepse ne kemi 2 vjet po bëjmë në luftë, se kush e ka të drejtën dhe kush po lufton për të drejtën dhe kush po mbron shtetin e tij dhe kush po mbron edhe popullin e Azit. Shtetin e tij po mbron territorin Palestinës. Një me marifetin. Të shpejtojmë për një paqe që vetëm Izraeli mund ta bëjë një ndryshim në lindjen e mesme siç duket
dhe koha do të tregoj shumë shpejt se çfarë ndryshimi do të jetë, por juve duhet kuptoni diçka që Izraeli nuk është vetë. Izraeli po të ishte vetë në këtë luftë, do shikonim shumë shpejt. Katarin do na turmonte, Amerika do na turmonte të gjithë dhe faktikisht deri tani nuk kemi thunë, kemi thunë vetëm nga shtetet të cilat i sulmon me kaq pa turpsi e sheh se ka qenë një kundër përgjigje e madhe dhe për Azën, për Palestinën, për popullin e Izraelit. Kjo është dëshira ime më e madhe, që të jetoj në qetësi. Unë kam 34 vjet që jam në luftë që nuk po mbaron. Dhe inshallah shpresoj që pengjet në kthehen, Hamasi të zhduket njëre për mi gjithmonë dhe të kemi një qetësi në zonën tonë. So pengjet jeni duke i marrë në përburgjet izraelite pa asnjë vendim, pa asnjë gjykim, pa asnjë kurrë. Keni filluar gati gjysën e bregut perëndimor ta merrni në përburgje. Ti përdhunoni në përburgje. Edhe ju pretendoni që padrejtësia më e madhe që në kapses nuk po kthehen pengjet e juja. Ju katroni gjithmonë e thoni këtë fjalë, mos e bëni këtë gabim sepse nuk mbajnë njerëz të ndershëm, njerëz të pafajshëm, mbajnë ata terroristat të cilët kanë vrarë dhe kanë prerë. A dini aty në okupacion palestinez? Zoj, ishte 20 vjet në burg, kur doli nga burga, doli me diplom nga burgu i Izraelit. Më thuaj ku kanë burg të botës të dali dikush, një terrorist i cili ka vrarë dhe ka prerë të dali me diplom. Kjo ndodh në Izrael. Okej, a mendon ti që 55 milion viktima që kanë vdekë deri tash në konfliktin e Palestinës me Izraelin, kretë janë konë terrorista? A kanë qenë këtë terroristi pas teje? 55 milion vram janë deri tash në konfliktin Izrael-Palestinë. A mendon ti se kanë qenë këtë terrorista ata? Një pjesë e madhe kanë qenë terrorista. 55 milion, një pjesë e madhe po. 20.000 fëmijë janë terrorista si pasa. Qysh diskutohet tash? Qysh diskutohet tash? Minimi fëmijë janë që se kanë rrias moshën 1 vjeçare. A dini sa janë 55 milion? Një 25 Kosova i ka zhduk për 2 vjet, edhe kjo thot pjesa ma madhe kanë qenë terrorista. Kjo flet shumë, edhe shikusit nderumi klanit e kupton me qëfar jemi të përballë, me qëfar debatuse. Një thënë që në debatuse. Fatmirësisht krejt bota duke e pa edhe ky vendim i cili ka ardhur ose ky vlerësim juridik i cili ka ardhur prej Kombeve të Bashkuara është në vazhdën e asaj që me të vërtet këta kriminal herët avon do të përballen me një drejtësi. Ajo drejtësi do të tërhiqet. Lutem, sepse jemi në minutat e fundit. Kjo që pas unë nuk i referona Izraelit. Shoqënia izraelite atje ka protesta kundër Netanyahu. Lyp me kuptu që jemi të folë për një regjim kriminal që e udhëheq Izraelin. Jo Izraelit. Mendoj që shoqënia kryesore, pjesa kryesore në Izrael, janë të vetëdijshëm edhe e kanë një memorie për të kaluarën e vetë historike. Mendon që edhe vetë izraelitët janë kundër kësaj që ndodhet sikmi po edhe brenda Izraelit protesta që janë realizuar? Sigurisht ka protesta, ka reagim opozitare, sepse aty ka pjesa racionale për fat mirë dominon në Izrael, edhe ata thash e kalumja e vetë historike. Ja u rekomandon me qenë të kujdesshëm, kanë qenë vetë subjekt përsekutimi për një 70 vjetë në ato kampët e përqendrimit Hitlerit. Ata nuk dojnë dikujt tjetër mja bo këto, po që e kemi një kriminal si të Netanyahu, i cili për arsye të veta këtë politike, për me arrit të qëllime politike, me majtë pushtetin, bon krime, mënyrë monstruoze, edhe sot numri shifra të vramosh e latashmeve, është e frikshme, 55 milion njerëz kanë vdek, kryesisht civil, gra, fëmijë, fambrojton, kjo mi qunë terrorista, edhe që kjo mu amnestu që krim, që shu kanë do të me Hitlerin, fillimisht njerëz i kanë shelë synë, deri se ka arë fundit sonal, monstrumin do të me janë fillim, pas se luftove fillim, a nuk nalot. Benjamin Netanyahu duke shpresuar që nuk do flasim më për luftë,